Qashi pe, ja ku jemi me një video të re. Parë se të fillojmë këtë video, ndoje të them të ndihni këtë video dhe në fund fare, se do zbulim shumë gjojnë të reja edhe do shikoni diçka. Unë tani ju like kjo video vogël edhe mrapa e komentojmë bashkë. Hit me boa, po më rëshët, ku shko në studio dhe të që ku i kiporet po më një hit, po të dhaj, ah, hita veç pak e që i lëvjuhin, së më pas jam hit, po hit, po. Falim dirit shumë, me këzvonit dhe qitë kongë sa ma shumë njërë, po. Për koktelat e mrekullushëm që i bojnë. Që i provojnë të këshyri. Provojnë e lirisht. Do me thunë, kërkesat e tua nuk janë të hiteve, ose nuk duhet në fakt me unis gjithmonë që shto, thjesht e kërkon një kongë, mandej nëse dele mirë. Ja ku jemi akoma këtu shqipe videon e pat, nëse ju i keni kuptuar gabimet, më shkuni këtu poshtë këtë komentët, se tani do t'jo e shpjegoj una. Ju le akoma videon, edhe tani ju shpjegoj gjithë gabimet e asajt videos. Tani ja ku jemi këtu bashkë shohim gabimet e kësaj videos. Shikojm gabimin e parë, kamerieri është pak mish vetëm me duar shkurtna. Edhe gabimi i dytë, para jep gazetarës pijen edhe mrapa ja jep Robertos. Para do t'i jepet mikut shtëpisë, që është Roberto, dhe do t'i japim pijen. Shohim pijen e Robertos, ka 4 feta portokalli brenda. Tani do shohim pijen e gazetarës. Është ky sprici që ka 2 feta portokalli edhe shikoni ç'a sprici ka bë. Un tani do t'ju tregoj spricin tim edhe shikoni si bëhet sprici. Edhe tani shqipe do shikojmë si bëhet një Apero Spritz perfekt. Tani shohim ingredientët. Por para se të shohim ingredientët, do t'ju mësoj edhe si me prej portokallin. Tani portokalli pritet kështu. Hiqet pjesa e fundit. Edhe hiqet pjesa e parë. Mbrapa ndahet për gjys. Edhe pritet feta feta. Jo si ai që ka vetë 2 feta spritzit, edhe 4 feta portokall, aty pijet, aty sukot, nuk e di as si me quajt atë koktelin që ka bën çuri. Edhe tani shohim ingredientët. Na duhet Aperol, Prosecco, edhe pospatët soda, edhe ujë frizante, është ok. Tani mbushim gotën plot me akull. Tani doni me pa si e ka bojnë që unë i spritin edhe si bojnë spritin, para shofim si e ka bojnë që unë i spritin. Hapim Prosecco. Ajë që unë i e ka bojnë, ka hidhë, në fillim fare ka hidhë Aperol. Edhe mbrapa i ka bojnë Prosecco. Edhe mbrapa i ka hidhë soda. Ky është ai sprici që ka bojnë quni. Tani i hedhim edhe një fet portokalli, ose i hedhim 2 feta portokalli, si e ka bojnë quni. Dhe të bëjmë një soj. 2 feta portokalli, shikoni. Nëse ju e komentoni këtë spritin, si që kime komentu për para këtë video, shikot se Aperol ka një në fund fare, Prosecco këtu midis, edhe soda një latje sipër. Tani, unë do t'ju shpjegoj spritin tem edhe si do e përgatit një nga sot. Tani, mbushim gotën plot me akull. Edhe ingredienti parë që hidhët këtë sprici është Prosecco. Edhe do hidhim 3 gishta Prosecco. Prisim pak sa të zbristi shkuma edhe shikoj. Është 3 gishta taman, shikoni. Është 3 gishta. Tani i hidhim 2 gjiro me Aperol. 1 e 2. Tani i hidhim një fetë portokalli. I hedhim një fetë portokalli, edhe nëse doni ju mund të gjironi pak pijen. Edhe ky është një Aperol Spritz perfekt. Shikoni diferencen se ju jali këto afer. Tani, unë do t'ju përgatis edhe një Spritz Campari. Tani, të mbushim gotën plot më ako. Si fillimi do t'i hedhim Prosecco, se është ingredienti parë një Spritz. Edhe sa do t'i hedhim? 3 gishta. Shikoni, do t'vje gati këtu. Edhe mrapë i hedhim Campari. Campari sa do t'i hedhim? Gati një fërgjan plot me Campari. Shikoni, e mrapa e mbushim me pak soda. Si ju thash, pos patët soda, mund të hedhni edhe ujtin frizante. Tani e gjirojmë pak.
edhe i hedhim një fetë portokalli. Tani, unë nuk kuptoj atë çunin. Kjo është një Aperol Spritz edhe një Aperol Campari. Unë tani do t'ju shpjegoj një gjë tjetër. Nuk kuptoj atë çunin pse ka hedhë 3 feta por 2 feta portokalli ky Spritz, këto se feta portokalli thonë vetëm për ta dekoruar pak fare, se nuk ka puna që jep një shije Spritzit, po jo jep vetëm pak fare. Edhe kjo ajo pije që ka pija Ina Roberto Berisha ka 4 feta portokalli mbrenë. Nëse ne boshim një pije tjetër edhe i hedhim 2 feta portokalli këtu mbrenë edhe 4 feta portokalli asaj pijes tjetër, ky portokalli hik të gjithë fare. Edhe është vetëm që ne konsumojmë portokallin kot fare se s'na duhet asnjë gjë. Tani unë i mbarova me ju shpjegu këta gjërat e mia. Unë e menoj kështu, unë e kam mësu kështu, nëse juve ju pëlqen. Këtë video, kondividoni, t'ja tregojmë gjithve si bëhet një Aperol Spritz. Unë tani ju lej, shikna me një video tjetër, edhe po ju përshëndes. Ciao!